Jemi drejt për së drejti në klinika 24, si çdo të shtunë, kemi filluar pak më vonë për shkak të morisë së lajmeve të ditës. Sot më gjithsesi rëndësishme është të flasim për shëndetin, të japim informacion dhe këshilla, prandaj jam këtu sot me Michel Tapia, është fizioterapist nga Spitali Kontinental. Për gjatë gjithë vitit të fundit, në këtë sezon, ne kemi patur gjithmonë mjek të Spitalit Kontinental, kështu që specialitet pas specialiteti kemi shpalosur pothuajse të gjitha shërbimet. Dhe në një pjesë të këtyre emisioneve, gjithmonë është theksuar rëndësia e fizioterapisë. Dhe prandaj ne vendosëm që në një emision t'ia kushtojmë fizioterapisë. Mbase roli fizioterapistit nuk njihej para të themi disa viteve, ndërkohë që tashmë i asociohet apo i bashkangjitet të themi metodës së trajtimit të shumë sëmundjeve, sidomos atyre të kockave apo dhe neurologjike apo jo. Po, të aparatit muskuloskeletik le të themi më shumë. Siç mund të evidentojmë më shumë prodhimet e mezit, prodhimet e qafës, problemet e posturës le të themi, dhe më shumë probleme të tjera siç janë rehabilitimi sportiv ose rehabilitimi në moshat e treta. Moshat e treta që shoqërohen me sëmundje, por edhe trauma tek sportistët apo ata që ushtrojnë. Po, edhe traumat. Ushtrojnë sporte. Gjithsesi me kamerën e News 24, kemi qenë në ambientin ku ju punoni, ndjekim për pak dhe kthehemi në studio të fillojmë bisedën. Ja, ku jemi në studio, pam edhe disa ushtrime të thjeshta, në fakt edhe në bisedën paraprake që bëm me fizioterapistin, ne menduam që patjetër e rëndësishme është të flitet dhe të jepet informacion, po ushtrimet konkrete janë ato që na ndihmojnë, por të thjeshta dhe duhen shpjeguar, ë. Po. A mund t'ja faturojmë çdo dhimbje të themi të qafës, shtyllës apo mesit, posturës së gabuar apo qëndrimit me telefon në dorë që duket sikur nuk po e ndajmë dot, të themi nga vetja? Postura është diçka shumë e rëndësishme për njerëzit. Dhe duke parë dhe gjitha problematikat mendohet se vinë nga postura, por të qëndruarit ulur në për një kohë të gjatë nuk do të thotë që dhe drejt, nuk do të thotë që ne po përmirësojmë ose presim përmirësimin e dhimbjes, ose një dhimbje momentale. Në atë që ju doni të thoni, e rëndësishme është trupi njeriu të është bërë për të lëvizur. Për të lëvizur. Ne flasim, fizioterapia flet më shumë për lëvizjen, promovon aktivitetin fizik. Njerëzit si qenë njerëzore janë të projektuara dhe të krijuara për aktivitet fizik. Vetëm për të lëvizur. Vetëm për të lëvizur. Ja, aty kemi një qëndrim të gabuar, kemi edhe një qëndrim të drejt, por gjithsesi le të fillojmë të komentojmë videot që ju keni dërguar. Kalojmë tek slajdi dhimbjes së qafës apo dhimbja e qafës. Kjo është pjesa që zakonisht prek të themi një masë të madhe të popullatës, apo jo? Po, kjo është pjesa që zakonisht prek një masë të madhe të popullatës, dhimbjet e qafës, që shoqërohen zakonisht edhe me dhimbje të shpatullës ose me dhimbje të krave. Faktorët mund të jenë të ndryshëm, mund të jenë faktor muskular, që janë më të shpesht, por ashtu mund të jenë edhe faktor reumatizmal ose patologji të disjeve intervertebral, ose trauma të ndryshme. Dhe ju
për këto dhimbje gjithmonë rekomandoni një set ushtrimesh. Po, pikërisht. Janë këto që ne do shohim tani dhe do t'i komentojmë së bashku. Po, mund të kryen po. Këto nga se cilin janë në kushtet të shtëpisë? Po, këto ushtrime janë kryesisht për kushtet e shtëpisë dhe shumë të thjeshta për t'u kryer. Aha. Ky është një ushtrim që domethënë rekomandohet kryesisht për problemet e qafës dhe problemet e qafës është një sindrom pak i veçantë që quhet qafa e drejtë ose straight neck. Aha. Dhe kjo do të thotë humbja e lordozës cervikale. Pjesa fiziologjike që është pak e arkuar, le të themi, është pak më e drejtë në këta paciente dhe kjo rekomandohet, ky lloj ushtrimi rekomandohet në këta paciente që vuajnë nga kjo patologji. Po të themi personat që ndjejnë dhimbje të qafës mund ta bëjnë këtë? Po, çdo person mund ta bëjë atë. Çdo person. Dhe ku rekomandohet të bëhet kjo lëvizje dhe disa herë në ditë apo si në mëngjes vetëm? Edhe personat që janë në ambientet punës mund ta zhvillojnë të ushtrim, në mëngjes mund zhvillohet, në oraret e pushimit mund zhvillohet, në darkë mund zhvillohet, në çdo lloj orari mund zhvillohet. Nuk pra, është problem. Është thjesht zgjatja e qafës përpara. Zgjatja e qafës përpara dhe kthimi i saj mbrapa në pozicionin që të mundohemi që pjesën fiziologjike, arkun fiziologjik ta rikthejmë në vendin e duhur. Po këtë lëvizjen me dorë që e shtyn mjekra, për çfarë duhet ajo apo i jep? Për rikthimin e arkut fiziologjik të qafës së drejtë që mundohemi ta luftojmë. Sa herë duhet ta bëjmë këtë? 10 herë? Kjo mund të përsëritet 10 herë, 15 herë, 20 herë në varësi të pacientit. Në varësi të themi dhe të kohës që mund të kemi në dispozicion. Kalojmë tek video tjetër? Po këtu? Këtu kemi një shkallë tjetër vështirësie, është pak një ushtrim me rezistencë, quhet ushtrim izometrik me rezistencë për forcimin e muskujve të pasëm të qafës. Po këtë mund ta bëj kushdo se mos ky ushtrim mbase duhet bër kur është fizioterapisti pranë, ë? Flasim çik më shumë për këtë ushtrim. Po, ky ushtrim bëhet në fazat e tij të para bëhet me domethënë duke u ndjekur nga një fizioterapist pranë, por më vonë pastaj pacienti gjendja shëndetësore e cilit është përmirësuar, mund ta bëj edhe në kushtet e shtëpisë ose në palestër, kudo që ai mund të jetë. E komentojmë pak më shumë, pra vihet një shall apo diçka, nuk e di. Një bandë elastike, po vihet një bandë elastike, e cila ka një rezistencë caktuar, këto ndahen sipas ngjyrave. Ngjyra blu nuk është një ngjyrë shumë, domethënë shumë rezistente e fortë, është një nivel mesatar, le të themi. E lidhim tek shkalla suedeze ose mund ta lidhim në një nuk e di në një dritare ose diku tjetër në ambientet e shtëpisë, kudo që mund të jemi dhe e treqim derisa të tendoset. Të tendoset. Dhe do ndjejmë një kontraksion, domethënë mesatar në pjesën e pasme të qafës. Po mos po që se nuk bëhet mirë, rrezikon të dëmtoj apo asnjë lloj ushtrimi nuk rrezikon të dëmtoj. Nuk rrezikon. Asnjë lloj ushtrimi. Të gjitha lëvizjet që bëhen nga ne janë shumë mira për këto lloj problematikash. Për të çliruar të themi dhimbjen e qafës. Po, kalojmë tek një ushtrim tjetër që do ta shohim bashkë. Po. Jemi në të paka shumë në të njëjtën linjë me ushtrimin e parë. Po. Këtu kthehemi përsëri një hap mbrapa, është një ushtrim më i thjeshtë. Këto zakonisht fillohet me këto ushtrimet e thjeshta, pastaj kalojmë te ushtrimet që janë pak më të vështira si që ishim të ushtrimi parë. Me elastik, Po, gjitha këto, do më kjo ushtrim është për pjesën e mobilizimit, mobilitetit qafës, lëviz shmëris sa më të mirë të qafës. Të qafës, duke e tregojmë? Ngrit, po, duke ngritur kokën lartë, po ashtu mund të aplikohet edhe e kundërta duke e prekur mjekrën në drasën e krahërorit. E shikoj dhe shoh dhe krah ato se mbase duhet të ka rëndësinë e duhur edhe mënyra se si mbahen krahët. E tregon edhe një herë atëherë si bëhet ky ushtrim? E shohim edhe një herë? Po, me krah mundohemi që t'i japim një shtytje fortë po, nën mjekër. Po, nën mjekër që qafat bëjë atë lëvizjen e saj maksimale. Edhe kjo na ndihmon goxhal, domethënë lëvizja maksimale, diapazoni maksimal. Sa herë? Edhe kjo mund përsëritet përsëri në varësi të pacientit, po e fillojmë gjithmonë me 8 ose me 10 ripërsëritje. Dhe mbase është mirë edhe të kombinohet me atë ushtrimin e parë, ose po,
Po, gjithë ushtrimet kombinohen me njëri tjetrin, nuk bëjmë asnjëherë një ushtrim, sepse siç e kemi thënë, kemi gjithmonë nevojë për variacione. Për variacione. Ne si qenie gjalla gjithmonë kemi nevojë për variacione. Dhe ndryshimet gjithmonë i ndryshojmë. Nuk janë gjithmonë të njëjtat ushtrimet që bëjmë. Sepse një ushtrim mund t'i japë dhimbje, ndërsa një tjetër nuk jep dhimbje. Mund të bëjnë të njëjtin funksion, po një ushtrim jep dhimbje, ndërsa një tjetër nuk jep dhimbje. Ecim atëherë, kemi video tjetër për të komentuar? Edhe kjo, edhe këtu jemi tek ushtrimet e qafës, po, apo jo? Po, edhe këtu jemi të ushtrimet e qafës. Jemi në pozicionin shtrir. Këtu jemi në pozicionin shtrir. Ky është një pozicion që edhe mezin e afekton, e prek, pjesën e mezit, do me thënë prek komplet zinxhirin e pasëm të muskujve të shpinës, trungut. Kur themi afekton, e ndihmon, e ndihmon. Po, e ndihmon edhe mezin që të futet në punë edhe ai. Ndërsa siç pamë të ushtrimet e para, ishin vetëm të fokusuara tek pjesa e qafës. Kurse këtu kemi komplet zinxhirin e pasëm. Sepse ndonjëherë edhe nuk mund t'i ndajmë me pjesë kolonën, siç thuhet, domethënë pjesa e qafës, pjesa e toraksit dhe pjesa lumbare. Ato janë bashkë me njëra tjetrën. Me njëra tjetrën. Punojnë bashkë. Atëherë, jemi në pozicionin shtrir, balli është i vendosur në tokë, po, edhe japim fort. Dhe mundohemi që të ngrihemi pak lart. Brenda kufirit që na lejon trupi jon. Po duart se nuk arriti shikoj? Duart i mbajmë drejt edhe apo të lidhura, janë të drejtë apo jo? Nuk janë lidhura, i mbajmë drejt në ajër. Duart. Pra shtrir dhe ngritja e kokës pak. Dhe ngritja e kokës pak lart. Pak lart. Në çfarë momenti kjo para gjumit, si kur është koha më e përshtatshme për ta kryer? Ky ushtrim mund të bëhet edhe në mëngjes, mund të bëhet edhe mbas dite, mund të bëhet edhe përpara gjumit. Apo sa do të gjejmë pak orë të lirë? Po, sa do të gjejmë pak orë, sepse ai është ushtrim që do dhe pak hapësirë. Ai mund të bëhet, domethënë, ose në palestër, ose në kushtet e shtëpisë, ose me fizioterapistin. Po, sepse në qoftë se ushtrimet e para që pam ato lëvizjen e kokës edhe mund të kryen edhe qoftë edhe duke larë dhëmbët, themi apo kur jemi në zyrë, ndërkohë që ky ushtrim kërkon të themi kushte të tjera dhe ka impenjim, domethënë tjetër për diçka tjetër. Domethënë një person kur fillon që bën ushtrime duhet i kushtojë një rëndësi të veçantë ushtrimeve të tyre. Jo domethënë të bëj një punë dhe pastaj të bëj ushtrimet ose duke bërë ushtrimet duke bërë punët. Ushtrimet kanë një rëndësi të veçantë, kështu që duhen mbaruar ushtrimet, duhen bërë ushtrimet, pastaj vazhdohet me pjesët e tjera. Pra të jeti dedikuar te kjo orë që ja kushton të themi ushtrimeve. Kemi një lloj ushtrimi tjetër, e sqaron pak këtë që ta kuptojnë edhe të tjerët si ta bëjnë. Jemi në pozicion, ma thuaj ti, jemi në pozicionin këmb? Po, jemi në pozicionin në këmb, në pozicionin anash, mund të afrohemi edhe para një pasqyre që ta shohim veten si jemi. Këtu kemi një ushtrim izometrik për pjesën e anësore të muskujve të qafës, muskujt skalen që janë në pjesën anësore. E vendosim një dorë në anën e kundërt të qafës si rezistencë dhe mundohemi që të shtym kundër saj. Si që shikoni dhe aty, muskujt e qafës kontraktohen, janë të dukshëm, dhe kjo ndihmon goxha në forcimin e muskujve të qafës. Ky lloj ushtrimi. Mund të bëhet në çdo kohë, është ushtrim që bëhet me sekonda, të paktën 20 ose 30 sekonda, që ndrohet në atë pozicion. Mund të bëhet në çdo moment të ditës, mund të bëhet në ambientet e punës, mund të bëhet në ambientet e shtëpisë. Ja ta shohim edhe një herë? Po. Pra duket si kur ushtrojmë trysni dhe trysni me dorë qafën nga pozicioni. Dhe mundohemi ta drejtojmë qafën. Po. Kemi video të tjera për sa i përket ushtrimeve të qafës? Kjo është, atëre le t'i shohim edhe një herë, t'i kalojmë edhe një herë me shpejtësi videot për qafën për të kaluar pastaj tek ushtrimet e rekomanduara për dhimbjet e mesit. Kemi mundësi t'i shohim edhe një herë nga e para? Po. Kemi. Ushtrimi i parë. Siç e tham për pjesën e të rreqja, domethënë në pozicionin drejt, koka zgjatet përpara dhe pastaj kthehet të kundërt mbrapa. Edhe e shtym, domethënë e drejtojmë pak me dorë, japim atë shtytjen maksimale, që mund të shkojë qafa mbrapa. Dhe të rriqemi në maksimum, të rriqemi në maksimum, e të shoh. Ushtrimi i dytë që në fakt fizioterapisti thotë që ka nevojë pak si fillim për të qenë në praninë e një instruktori, por më pas mund të aplikohet edhe vetë. Ky është një ushtrim izometrik me elastik që mund të bëhet
edhe në ambjendet e shtëpisë, por e mira është që të bëhet në ambjendet e një qendër fizioterapie ose një palestre pranë instruktorit ose fizioterapistit. Aha, kalojmë tek ushtrimi i tretë i propozuar nga fizioterapisti. Po, edhe ky është një ushtrim për mobilizimin dhe mobilitetin e qafës. E thamë është një ushtrim i thjeshtë që mund bëhet në çdo moment edhe në çdo ambient. Në çdo ambient, po, edhe duket sikur me ekran ndihmojmë pjesën që shtym kokën më pas. E shtym kokën në maksimum sa na lejon ose deri në kufirin e dhimbjes për ata pacientë që kanë dhimbje qafe. Kanë dhimbje qafe. Po. Të gjitha ushtrimet bëhen deri në kufirin e dhimbjes. Ja ku jemi dhe tek ushtrimi që kërkonte pozicionin shtrirë, vendosja e ballit në tokë dhe ngritja e trupit. Dhe ngritja e trupit lart. Edhe ky ushtrim është në një shkallë vështirësie pak a shumë si ushtrimi me elastik, që bëhet pak më vonë se ushtrimet që sapo folëm. Ato që pam ishin të një grade më të lehtë, që gjithkush nga ne edhe i kupton edhe i aplikon vetë pa ndihmë. Ja dhe këtu. Edhe ky ushtrim është në një nivel vështirësie pak më të madhe dhe në një dhimbje pak më të ulët, jo në ata pacientë që kanë dhimbje të forta qafe ose në fazat e para. Gjithmonë bëhet në fazat e përmirësimit që pacienti sa vjen edhe përmirësohet. Përmirësohet. Mirë, para se të kalojmë të pjesa e ushtrimeve të mesit, do doja të kujtoja të gjithëve me mesazh promocional paketën që ka përgatitur Spitali Kontinental, e ndjekim dhe kthehemi në studio. Komentojmë paketën dhe ushtrimet e mesit. Rëndësia e fizioterapisë është mjaft e gjerë dhe njihet për shkak të përfitimeve të shumta për një jetë shëndetshme dhe funksionale. Fizioterapia ofrohet për një sër patologjish dhe vepron në promovimin, parandalimin, përmirësimin, trajtimin, aftësimin dhe riaftësimin e personave të cilët kanë nevojë për të. Përfitimet e fizioterapistë: menaxhimi i dhimbjes, përmirësimi i lëvizjes, rehabilitimi i lëndimeve, përmirësimin e balancës, zhvillimin e forcës muskulare. Spitali Kontinental ofron 10 seanca fizioterapie, çmimin e ofertë 15.000 lekë. Për më shumë informacione ose për të rezervuar seancat tuaja, na kontaktoni në 069 700 4000 ose në 069 700 1000, adresa Lagja Alidemi, tek ish poligrafiku Tiranë. Spitali Kontinental, për ju, për familjen, për jetën. Spitali Kontinental, Spitali Shqiptarve. Vazhdojmë të jemi drejt për së drejti, jam me fizioterapistin e Spitalit Kontinental, Michel Tapian, e kemi folur për gjatë pjesës së parë, po thuaj se për disa ushtrime të thjeshta, të cilat i rekomandojnë të gjitha atyre që vuajnë nga dhimbjet e qafës. Me gjitha të, fizioterapisti gjithmonë rekomandon lëvizje në aktivitetin fizik, sepse trupi jonë është bërë për të lëvizur. Për të lëvizur. Mirë. Jemi dhe duke parë për sëri ju në momente pune, përveç dhimbjes qafës, të kjo vinë dhe persona që ankojnë për dhimbje të shpinës apo të mesit. Të mesit, po. Dhimbjet e mesit janë akoma më shpesha se sa dhimbjet e qafës. Personat që vinë me dhimbje mesi, janë ato persona që mund t'jenë, si që thamë edhe për qafën, që natyra e kësaj dhimbje është ose natyrë e thjeshtë muskulare, mund të kemi natyrë reumatizmale ose problemet e disjeve intervertebrale. E hernjes diskale. Po, ajo është një nga të shumta, do me thënë që neve e quajmë hernja diskale, dhimbje e mezit. Qëpse na kap një dhimbje e mezit, e grupojmë hernje diskale, themi. Mirë, po që ajo nuk mund të jetë hernje diskale tamam. Në fakt, unë prandaj thashe edhe në fillim që gjithsesi e rëndësishme është të vihet një diagnozë nga mjeku dhe pas asaj diagnoze gjithmonë hyni ju në bashkëpunim me mjekun dhe përcaktoni programin që duhet të ndiqet për të gjitha ato sëmundje, dhe është mjeku që ka vendosur diagnozën, ai që vendos më pas edhe a ka nevojë për fizioterapi apo jo, dhe ju jeni, si të thuash, një skuadër me, të themi, dhe me reumatologun apo me neurologun apo me ortopedin apo jo. Po, ne jemi, domethënë, halka e fundit, trajtimi i fundit për këtë lloj pacientësh që sapo folëm. Pacienti mund të vinë në spital, bën fillimisht një konsult me ortopedin ose me reumatologun, flasim për dhimbjet e mesit, ose me neurokirurgun, shifet problematika, dhe në qoftë se pacienti ka nevojë për fizioterapi,
doktori e drejton tek fizioterapisti. Fizioterapisti dhe më pas ju bëni atë programin e caktuar. Po, planin e punës. Gjithsesi ushtrimet që ne kemi zgjedhur për të komentuar me video janë nga ato të thjeshta që secili nga ne mund t'i kryej dhe në ambiente të themi të shtëpisë apo dhe në ambientin ku punon. Ja ku jemi këtu, do doja të komentoje ushtrimin e radhës. Ky është një ushtrim shtrir. Aha. Dhe me anën e të dyja duarve ngrihemi lart dhe ngrihemi kokën lart që të bëjmë një hark në pjesën lumbare sa më të thellë. Për pjesën e mezit flasim gjithmonë. Për të krijuar harkun e mezit sa më të thellë. Pra jemi në pozicionin shtrir, mbahemi me bryla, fillimisht. Pastaj ngrihemi me duar lart dhe shikojmë drejt tavanit. Ky ushtrim është për relaksimin e pjesës së përparme dhe për forcimin e pjesës së pasme të mesit. Të mesit, shikoj dhe këmbët duhen mbajtur në atë pozicion, apo jo? Po, edhe këmbët në atë pozicion si janë aty, por dhe drejt në qofë se mbajnë nuk ka asnjë problemi. Pra ngrihemi nga bryllat, ngrihemi me kra, dhe shkojmë në maksimum. Gjithmonë pacientët që kanë dhimbje, brenda kufirit dhimbjes, ose modifikojmë këtë ushtrim, vetëm në brylla nuk është nevojë që të ngrihemi me duar. Pra në varësi se cili pastaj e përcakton vetë sa është i zoti që ta qoj do me thënë diri në saj lejon ushtrimin. Kalojmë tek video tjetër? Po, kjo është ushtrim, një ushtrim shumë interesant që mund të njojnë shumë personat të cilët vuajnë nga dhimbjet e mezit. Qëndrojmë në gjunjë edhe mundohemi që të zjatemi sa më shumë përpara për të bërë një lirim ose një relaksim të pjesës së mezit, pjesës lumbare. Zjatemi me duar sa më shumë edhe mund të bëjmë frymarrje të thella aq sa kemi mundësi. Të gjithë, në një pjesë të këture ushtrimeve, unë shohë edhe element të jogës. Ne kemi patur rast, kemi bërë dhe demonstrim të jogës në studio. Po, për shembull, ky është një nga ushtrimet që kryen edhe kush bën joga. Po, apo jam gabim? Po, jesh shumë e sakt, po siç e thash në fillim, gjitha lëvizjet për trupin e njerëzit janë shumë të mira, kështu që mjaftojnë që të jenë lëvizje dhe ndikojnë gjithmonë për mirë, nuk ndikojnë asnjëherë për keq. Pra, për të gjithë ju që mund të keni probleme me mesin, në një moment të caktuar, nëse kryeni këtë ushtrim, mund të ndjeni të themi lirimë, por që duhen kryer ditë pas dite dhe jo të themi një herë apo dy herë. Çelësi i suksesit për menaxhimin e dhimbjeve të mezit dhe të qafës ose dhimbjeve kronike është vazhdimësia. Vazhdimësia, ditë pas dite. Ditë pas dite, gjithmonë duhet bësh. Kalojmë tek video tjetër? Ky është një ushtrim pak më i vështirë. Qëndrojmë këmba doras. Një ushtrim që zhvillon jo vetëm forcën muskulare, por edhe balancën. Pra, si të thuash, tendon të rrim dhe në ekuilibër. Po, dhe në ekuilibër, dhe balancën edhe forcën muskulare, të dyja njëkohësisht. Gjë që këta pacientë kanë të vështirë, sepse kanë shumë të vështirë lëvizjen, po ashtu edhe ekuilibrin që është logjike që kanë të vështirë. Po që ky ushtrim bëhet në një fazë më të avancuar, kur pacienti është... E komenton pak ushtrimin, jemi... Jemi këmba doras dhe gjithmonë lëvizja kombinohet me dorën e kundërt edhe me këmbën e kundërt. Me këmbën e kundërt, që ngrihen të njëjtën në kohë dhe pastaj i lënë vendin, zhvendosen me këmbën dhe dorën tjetër. Po, zhvendosen me dorën dhe me këmbën tjetër. Ky mund përsëritet rreth 10 herë, 5 me një dorë dhe me një këmbë dhe 5 me një dorë dhe me një këmbë. Mund të bëhet në çdo moment të ditës. Gjithmonë pacienti nuk duhet të ketë dhimbje kur kryen këto ushtrime ose një dhimbje shumë vogël. Andikon të themi mosha apo pesha te këto ushtrime, a ka ushtrime të tjera për të themi për persona me një moshë më të madhe apo mbi peshë dhe për apo janë, ju rekomandohet gjithë, Janë më të bukura për ata persona që janë mbi peshë dhe në një moshë më të madhe. Këto. Po. Ushtrime duhet i kryejnë. Po, duhet i kryejnë. Gjitha ushtrimet. Mirë, para se të kalojmë te video tjetër, mbase na duhet të bëjmë pak publicitet. Publicitet, qëndroni me ne, kemi akoma shumë për të thënë në pjesën e dytë.
Vazhdojmë të jemi së bashku, kemi folur të themi për disa ushtrime të thjeshta që fizioterapisti i Spitalit Kontinental Michel Tapia ja rekomandon të gjithë atyre personave që vuajn nga dhimbje të qafës apo të mesit, kjo për sëmundje të caktuara apo nga qëndrimi i gabuar. Megjithatë, e rëndësishme është të lëvizet dhe këto ushtrime rekomandohen të kryen në qoftë ambientet ku punojmë apo edhe në kushtet e shtëpisë. Rekomanduam apo treguam një set ushtrimesh për qafën, jemi tek ushtrimet e mesit, të thjeshta në dukje, mbase për ne, po të gjitha ata që vuajnë mbase nuk e kanë aq të lehtë për të kryer ato apo jo, dhe kalojmë tek video e radhës, aha. Ky është një ushtrim kryesisht për mobilitetin e pjesës torakale, e cila e pjesës së pasme dhe pjesës përparme torakale, pjesa e krahorit, le të themi, e cila është e lidhur ngushtësisht me pjesën e mesit edhe me pjesën e qafës. Domethënë është ushtrim edhe për mesin edhe për qafën. Pra ky se të thuash ushtrim... e përmbledh të gjithë shtyllën kurrizore. Po, e përmbledh të gjithë shtyllën kurrizore. Pozicioni është i shtrir në një krah. I shtrirë një krah dhe mundohemi që vetëm me pjesën e krahut tjetër të shkojmë në anën e kundërt. Dhe kokën sikur e mbajmë të ngritur, duket apo koka është ulur? Drejt kokën edhe koka ndjek lëvizjen. Pra nga të qenit shtrirë në një anë, të riqemi dhe çojmë krahun nga ana tjetër. Kthehemi në anën tjetër. Ka vështirësi ky ushtrim, sa herë rekomandohet? Edhe kjo ushtrim 8 herë, 10 herë mund përsëritet, edhe numri pastaj mund të rritet. Mund të rritet në varësi të pacientit, gjithmonë. Mirë, kalojmë tek video tjetër, jemi tek ushtrimet që na ndihmojnë për dhimbjet e mesit, aha. Ky është një ushtrim që është një shkallë vështirësie pak më lartë se ushtrimet që sapo pam më përpara. Edhe ky është për pjesën e zinxhirit të pasëm, kryesisht për pjesën e mesit që jemi duke folur dhe për pjesën e vitheve, po ashtu dhe për pjesën e kofshëve, të pjesën e pasme të kofshëve. Pozicioni është shtrir, po? Drejt, dhe mundohemi që të ngrejmë pjesën e belit lartë. Lart, aty që ndrojmë 2 deri në 3 sekonda, ose me gjatë në varsi, gjithmonë në varsi të pacientit. Të kushteve. Po, sepse pacientët si që dim janë gjithë individual dhe ne i trajtojmë në mënyrë individuale. Dhe programi ushtrimeve është individual, megjithatë këto janë ushtrime gjenerale në përgjithësi që mund bëhen nga pacientët. Këto janë të përgjithshme që mund të kryen nga të gjithë. Dhe ky mund të përsëritet 10 herë, 10 herë për shembull, edhe me sete mund të bëhet 3 herë nga 10 sete. Në varësi të themi të kushteve të secilit. Kalojmë tek video tjetër. Ky është një teknik stretching, që mund bëhet për pjesën, edhe kjo për pjesën e mesit, edhe për pjesën e vitheve. Ja është për ata persona që vuajnë më shumë nga shiatiku dhe hernia diskale. Nga nervi shiatik. Ky duket sikur ka një shkallë vështirësi, sepse njëra këmbë ngrihet të themi mbi këmbën tjetër, edhe duhet me njërën dorë të kapësh. Ka një shkallë vështirësie, jo për atë arsye, por për një arsye tjetër, sepse në momentin kur e tërheq këmbën, ja këtu, ajo pjesa që është e prekur, domethënë pjesa e nervit shiatik, irritohet pak, le të themi, dhe ndjen dhimbje. Dhe ndjen pa dhe pacienti ndjen dhimbje. Në momentin që pacienti e bën pa dhimbje këtë ushtrim, do të thotë që gjendja e tij është shumë mirë. Është më mirë, po. Në qoftë se arrin ta kryej këtë ushtrim pa patur dhimbje. Po. Dhe ky ushtrim bëhet me, domethënë zhvillohet me sekonda. Një minutazh mund të jetë 10 sekonda deri në 15 sekonda. Pastaj mund të bëhet në kushtet e shtëpisë. Ti kalojmë edhe një herë këto videot e mesit, ë? Po. Siç kaluam ato të qafës, si shohim edhe një herë bashkë dhimbjet e mesit. Aha, pozicioni. Po, ky është ushtrimi i parë. Shtrir në ekstension për pjesën lumbare, për pjesën e mesit. E evidenton shumë arkun e mezit. Pra nga bryllat ngrihemi me duar edhe... Do me thënë, mund të bëhet nga ata pacient që kanë dhimbje në lëvizjet e fleksionit, lëvizjet e përthyërjes për para. Ky është i mirë që do me thënë mund të bëhet për ata pacient që nuk përthyën dot, nuk ullën dot për të lidhur atletet ose mund të zhvillojnë këtë ushtrim. Ecim video tjetër, ushtrimi tjetër,
ky duket si më tepër si një ushtrim relaksi në fakt. Po, edhe ky, domethënë ka pacientë që nuk i bëjnë këto ushtrimin e parë, mund të bëjnë ushtrimin e dytë, varet në varësi. Se ky duket që është si më i thjeshtë si ushtrim. Po, është pak më i thjeshtë. Thjesht të riqemi përpara dhe ulim kokën në tapet. Aha. Dhe kemi një zgjatje komplet të shpinës. Të shpinës, të shtyllës korizore. Ja dhe ndrimi këmba kundër dora e kundërt. Ky është pak më i vështirë, le të themi. Sepse të kërkon të rish dhe në ekuilibër. Po, kërkon të rish edhe në ekuilibër. Plus pacienti duhet të jetë në një gjendje pak më të mirë fizike që ta kryej këtë ushtrim. Edhe ushtrimi tjetër, ku jemi shtrirë anash. Po, edhe ushtrimi tjetër për pjesën torakale, për mobilitetin torakal, sepse zakonisht e dim që pacientët që vuajnë nga dhimbjet e mesit, ata që janë kronik, janë pak të ngurtë, le të themi, me zi kryen lëvizjet e tyre, me zori kryen, dhe ky ushtrim i ndihmon goxha për të hapur atë lëvizjen e ngelur aty. Dhe ju thatë që ky është të ndihmonte edhe për qafën edhe për shpinën. Pra jemi për të dyja. Për të dyja lëvizjet, aha, dhe ngritja e mesit. Po, dhe ushtrimi tjetër, komplet zinxhirin posterior, nga shpatullat deri tek pjesat e poshtme e kofshës, që e prek komplet zinxhirin e pastëm të shpinës. Dhe ky ndihmon në relaksimin të themi të... Ky është ushtrim forcus më shumë, le të themi. Sepse qëllimi i fizioterapisë ai është forcimi. Forcimi i muskujve. Në momentin që pacientët tanë janë më të fortë, edhe janë më të fortë edhe nga stimujt e jashtëm që i vinë. Në momentin që janë pak më të dobët, jo se kemi pacientët dobët, po në momentin që janë pak më të dobët, janë edhe pak më të brisht, le të themi. Më të brisht, okej. Edhe ushtrimi që ndoqëm, ky që i rekomandoj të gjithë edhe atyre që vuajnë edhe nga nervi shiatik. Po, nga nervi shiatik, sepse është një ushtrim që bën një zgjatje, goxha zgjatje të pjesës muskulare aty ku kalon nervi shiatik. Zona ku kalon nervi shiatik. Mirë, këto ishin videot, jemi përpjekur të sjellim në vazhdimësi për të dhënë, të themi, shembuj të thjesht të ushtrimeve që ju mund t'i kryeni në ambientet ku jetoni. Gjithsesi, ne para se ta mbyllim gjithmonë kërkojmë këshilla. Cila do të ishte këshilla juaj si fizioterapist për të gjithë ata se nuk besoj të ketë adult, edhe të shëndetshëm që nuk është prekur një herë nga dhimbjet e qafës apo të dhimbjet të mesit, qoftë nga puna që kryen apo nga një aktivitet fizik i sforcuar apo ku diun. Qoftë një herë në jetë ne jemi të predispozuar për të përjetuar një herë dhimbje të forta qafe ose dhimbje të forta mezi. Për të patur një jetë sa më të shëndetshme dhe pa dhimbje, unë rekomandoj që të kryet gjithmonë aktivitet fizik. Edhe për ata persona që nuk kanë mundësi të lëvizin shumë, që janë të fokusuar më shumë për para kompjuterit ose 8 orë në punë, e rëndësishme është që pas pune të bëjnë një ecje, edhe kjo do t'i ndihmoj shumë edhe në stresin psikologjik edhe në stresin fizik. Pra ju gjithmonë rekomandoni lëvizjen dhe aktivitetin fizik. Pas një mesazh aty e shohim bashk. Një mesazh: kam dhimbje qafe në dark para se të flej gjumë, në punë që ndroj 8 orë ulur, çfarë më sugjeroni? 45 vjeç, mosha është e re, por qëndrimi në punë ulur për një kohë të gjatë sidomos stimulon në dhimbjen e qafës apo të mesit. Qëndrimi ulur për një kohë të gjatë për para kompjuter? Po, stimulon dhimbjen e qafës dhe të mesit, por do thoja që edhe moshat që janë më të prekshme janë ato moshat 30 deri në 45 vjetë që vuajnë nga dhimbjet, nërsa moshat më të larta nuk referojnë shumë dhimbje. Kjo si pasoj e vetë trupit, e fiziologjisë trupit që sa vjen edhe është në plakje, edhe trupi e pranon plakjen e ti, edhe të kockave. Nërsa për këtë piesë mendoj që mund të jetë një dhimbje muskulare ose dhimbje jo specifike e qafës. A mund t'ja rekomandojmë ato ushtrimet që... Ushtrimet, si që tham, janë të rekomandushme për çdo person, vetëm duhet t'i provoj ushtrimet ato që mund t'i përshtaten ati personi. Pra nga të gjitha ato që ju kishit përzgjedhur, se cili si të thuash, bën edhe një përshtatje të vetën? Po, një përshtatje, prandaj duhet një konsult fillimisht me një fizioterapist, që mund të përshtasim ato ushtrime, kush nga përshtatet ne, kush, sepse e tham që jemi individual dhe kemi ato karakteristika tona.
35 vjeç kam dhimbje të qafës kur e kthej anash dhe nuk arrija kthej qafën deri në fund nga dhimbja. Çfarë më këshillon? Në qovë se i pa me kujdes ato ushtrimet e mobilitetit të qafës, ushtrimet e mobilitetit të qafës do t'i këshiloja sepse ato e ndimojnë godxha për të rifituar lëvizjen deri në fund. Ato që e këthente edhe përpishej që ta këthente edhe kështu në ekstrem. Me dorë anash edhe lartë, duke e shtytur lartë. Edhe atë me duart lartë, të ishin ato ushtrimet e fillimit që sa po nisë. Mirë, a kemi mesazh tjetër? Jo, nuk kemi mesazh tjetër, mirë... Për të mbyllur atëre, këshilla juaj do të ishte lëvizje. Lëvizje, vetëm lëvizje. Jeta është lëvizje, kështu që kyçet tona, kolona jon e adhurojnë lëvizjen, kështu që lëvizni sa më shumë për mos të patur një jetë me dhimbje edhe me stres. Aktiviteti fizik. Aktivitet fizik, po, sa më shumë aktivitet fizik. Mirë, falenderoj që ishe këtu. Edhe mirë, falenderoj. Erdi fundi emisionit, për sot me këshillën për të kryer aktivitet fizik dhe për të lëvizur sa më shumë, në shihemi javës tjetër, ju kujtoj ritransmetimi sot në orën 24 dhe ditën e diel në orën 12:45.